e tregon se për... E kemi një sfit letë, kështu me qujtë, një loje letë. Ideja është, unë i prezentoj disa personaje, në bas tipareve tyre, vinë nga fusha ndryshme, edhe me shpa sa mirë për një... apo e gjenë kush janë. Po filloj me, po besi që janë shumë të leta, nuk kemi vendosë shumë me të lodhësët. Vjen, një personajë i parë vjen nga Gjilani. A kina ide fillestare, apo nga rrëthina Gjilanit? Hajde detajtë. Okay. Po me danë, nëse përmende Gjilani, shka me asocion Gjilani, apo? Po, në personajë. Se mi adhone detajtë tjera, e gjenë me... A do të të duhet me shku dhe me gjithë personajë? Po. Ok, Lutfi Aziri? Po, përrejt, jo, Lutfi Aziri. Shkojnë ka Zhegra, pak? Po, Zhegra, kjo pjesë e rutina është hero. Agim Ramadani. Agim Ramadani, po e dita se me këtë pjesë e heroit me... Ok, personajë i dytë. E ka, nëse mundu me qujtë një lojt talenti, arrin me i vrejtë... virusin për mes syve, pa të kështu është shoku, shoku jemi, kolegu i Marmendi. Okej, personajë tjetër me radhë është një yll botëror, është këngëtare, Dua Lipa, vjen nga Kosova, kemi edhe yje tjera. Okej, Rita Ora. Rita Ora. Ndërsa dhe personajë i fundit është një bamirës nga Kosova, i dashur shumë për popullin. Halil Krasniqi? Halil Kastrati. Kastrati, kërkoj fali. Halil Kastrati. Këto ishin to paka shumë personajët cilat. Jemi mundu me të sfidu, po i pati shumë të leta. E përmajnë dhe të sfida që i përka lullat, ka e sa tyta, kështu që kjo ka qenë lëmonat. Zëtëri që unë i falim derit shumë, edhe për kuën të ndë, edhe për gjithë shka, sot që na falin e gjithë mirë. Përmë derit, ju rajpon të barë dhe të kalionin sa ma mirë në prizren.